me lidhjen direkte dhe me regjisorin Kaltrina Krasniqi. Vetëm pas pak do ta kemi. Kaltrina. Mirëmëngjes Kaltrina. Mirëmëngjes. Si je? Po lajmërosh nga Tirana, më duket apo jo? Jo, jam rrugës për Tiranë. I rrugës për Tiranë. Faleminderit shumë për kohën që e keni gjetë të lidheni me neve dhe me shikuesit tonë. Nëse është e mundur ndikon ku nuk ka erë të qëndroni, me qenë se ndonjëherë po e ndërprerni zërin. Se po mundona. Faleminderit shumë. Ndërkaq që si ju tregova dashur shikues, premiera kombëtare e Vera Androndetin, filmit të metrazhit të gjatë të Dorontina, në fakt të Kaltrina Krasniqit, do të dhe Dorontina Bashës që ka qenë pra me skenar të Dorontinës, do ta ketë pra premierën edhe në shumë kinema gjithandej. Bukur jena. Faleminderit shumë. Faleminderit Kaltrina. Atëherë, sa je lumtur me shfaqjen e filmit për herë të parë në Prifes, të shprit jashtëzakonisht shumë mirë, kom qenë edhe unë prezente, është përcjell me të qeshura dhe me shumë lot, një realitet ndoshta i hidhur i vendit tonë. Po, jam shumë lumtur që mas një viti kemi pas mundësi me pasë premierën kombëtare, ka shumë të filmi është shfaqur në Prifes. Tash prej kësaj jave kemi fitu me distribuimin e filmit në tri shtete, në Kosovë, në Shqipëri dhe në Maqedoni, në vjetin e kinemave Cineplex dhe kinema tjera se letë janë matë vuglja në pëtë qëpjetë të rëshme të Kosovës. Në fakt, filmi e shprit jarë zakonisht shumë mirë në premirat e ndërkomtarit të ndryshme, ku do që është shfaq, ka rëmbyllë dhe shumë qmime të ndryshme. Tregona paka shumë për rukëtimin e Vera Androndetin jashtë Kosovës, jashtë Shqipëris, pra jashtë vendeve shqiptare. Po, filmi ka pas premierën e vetë botënore në festivalin e Venedikut në shtatë 2021 dhe prej të kërë të gjatë gjithë vitit ka udhëtuar në shumicën e vendeve të botës, si ka pas rreth 40 premiera në vendet të ndryshme dhe në kontinente të ndryshme dhe po është të vërtet është shpërblu i gati të në gjithë cilin në paracitjet vetë. Ka qenë një kuptim shumë i bukur edhe i të bëjqëm për filmin. Ndërkash në festivalin e filmit në Venecia, apo jo, a ishte aty, që është shfaqur për herë të parë, dhe është njërin ndërë festivalit më të vjetra dhe me të vërtet një festival që kishtë dashtë se cili regjisor të bëj pjesë e ati festivali, apo jo? Po, ka që të bëj dhe të vishë premier e këndshme, një festivali cili ka hapë shumë dyrë filmit. Ndërka që e tregut dhe ju që edhe unë në fillim që ka marrë shumë qmime, ka shumë qmime të fituara gjithandej, por cilat kanë qenë komentet rreth filmit, rreth verës, rreth personazheve dhe gjithë shka tjetër që është shfaq në filmin Vera Androndetin? Në princip, Vera Androndetin është një rrëtë të ndryshme, afektona komentet të ndryshme, dhe që të personajë e kërë, të shtë akoja të uta i dini e gene, ka bërë punë të jashtëzakonshme dhe i afektan njëzit të do, me komentet të mira edhe e transmiton një jetë dhe një realitet shumë specifikë të cilit vimna. Po, ishin komendet e atila që paga shumë situata si kurse të Vera Androndetin që sjell rolin e gruas, ishte edhe njëjtë si pas qoftë kritikëve, atyre që keni bisedu në vendë ndryshme? Po, unë me të e që Vera Androndetin nuk është rëftim të kritikë për Kosovën, me ndoj që kërrat global identifikohen të rinë e verës, që me ndoj që ajo është një prej arsyeve pëse filmi ka rezonu edhe ka pas proces në dërkom të. Kak se nuk është filmi të tjilin mënyrë i ke paracet vesh një realitet të një vend të aktu në kurës, po mundet edhe rezonon edhe me kërën kulturat të kërën. Pra pikrisht kjo histori që e ngërthen Vera Androndetin e bënd të afert me Sicilin, ba marë për asysha është shqiptar apo jo, me qenë se është një histori, një realitet që pëndodhë në botë. Po të regona pak për shikusit kureshtarë se qka është Vera Androndetin, qka sjell brenda atyre minutave, më shumë se një orë Vera Androndetin? Po, Vera Androndetin është filmi një parë të trajë gjatë, tre personaje është Vera, të dëshë vetat e saja të heshtë,
e pas vetë vrasin se burit saj, fillon të balafaqohet me më shtetit dhe të ka një para në burit saj, dhe kjo në një mështetit bëhet luta e saj kryesore. Fatë që do tjetë në premiera ndryshme, në fakt në kinemat ndryshme të Kosovës dhe të Shqipëris, ka filluar të shfaqet në Cineplex? Në Kosovë ka fillu të shfaqet në Cineplex prej datës 29, në tash përshkoj për Tiranë, sepse sonte është premiera në Tiranë dhe nesër është premiera në Shkup. Do tjetë në kinema në Tiranë premiera? Po, dhe me thërë në rjetin e kinemave Cineplex në Tiranë dhe në rjetin e kinemave Cineplex në Shkup. Në shumë bukur. Ndërka që të regona i paka shumë ato komentet apo njerë se kam plit në Cineplex, në kinema? Unë jëmë shumë e përpasume për fitjen shumë, për jeton fitjen, se nga këtë shumë e fitjen fitjen për këtë bandet të putës, e për të të monë është më rëndësishme nëse fitjen vjen për një kulturë specifike me pasë si kultura jote e pranë në fitjen, edhe jëmë shumë e ljumë me këtë komentet. Atër, Kaltrina, si që thate edhe në premierë në Prifest, tha që ndështa ka pas shumë punë, kanë punu të gjithë edhe aktorët, si cili prej pjesë marrëve në film, me një, ndështa me një bugjet shumë të vogël. A ki pritë që me atë bugjet do të arrijet një film i tillë dhe të vlerësohet ka shumë juve të mbranda vendeve ku flitë gjua jonë, por edhe mëtej? Po, dhe në të dikun për të të vone të tapen një mirë, kështu që të nuk të këtë pas përkesa dhe përkesa taj përket financave, po dedikimi ka qenë aty dhe nuk kam dyshu asni edhe që aj dedikim nuk kam e më shpërbly. Shumë mirë, në fakt, Kaltrina, kemi pak vështirësi edhe me komunikem edhe gjithashtu ju ndalëm nga rruga, po përshëndetem me këto, me qenë se zëri po vjenë shumë më vonë ose me pak me ndërprerje, kështu që po e lojmë intervjisën për një moment tjetër të kthesh edhe nga Tirana edhe nga Shkupi dhe të na i tregosh të gjitha sukseset e Vera Androndetin. Shumë faleminderit. Rrugë të mbarë, Kaltrinës.